Sa rrallë, kemi 40 ditë tonë. Fiks ty të ka fiks 40 ditë, fratello, kur ne majmë zi, vlla. Po. Shqipni, shnet me më pafshin, tash do mbash zi për mua. Do mbash zi për mua. Ty të ka ndodhë fiks. Do mbash zi për mua. Jo pra, sot çlirohemi, nuk majmë ma. Sot është dita funit. Po mbani zi deri tash. Çfarë do ndodhi pastaj? S'ke që më i dhanë ma. Do rilindesh pastaj. Po, po të majtëm ne këtu, na duhesh sepse do më tall me mirë, na kupton. S'më mban ti këtu. Rogert, rregullo mikrofonin. Rogerti po. Jo se mos përplaset tek ato. Rregullo aty. E këto këtu po. Krusita. Emri më i veçantë i edicionit të tij. Krusita. Sa kam pa maru për ty o zot. Po menosha për atë tjetrën, të kujtu se ajo ishte ti, pa, pra. Fytyra saj po emri jot. Ka hik truni. A kupton? Të lutem, të lutem. E kam deklaru për parën. Irkenc Hyka. Kanita, Krusita, Irkenc Hyka, një single. Please. Një single apo një... Single, single. Një kangë. Një kangë. Vetëm një kangë, jo album. Se single është kur bën një punë vetë, për shembull. Një Jo, jo, single quhet kur e nxjerr një single, a kupton? Një këngë, një duet. Një këngë, pra. Mirë, duet, he, hajt, po. Se unë s'jam i muzikës apo nesh. Unë jam fancy muzikës, po s'jam që... A ka në kuptimin një këngë të vetme. Po, pra, po, po. Po, bravo, fix. Po pse me kë ka qenë Irkenci? Që i ngatron kjo. Do me knu, do me bana kanë kur dilsh? Por, Kam sinqerisht. Do ta bëj ty një këngë. Po më bësh një? Do e Pa bësh ti bëj një këngën funny, ti. pse se bën? Bëj një funny, të na ofenduesi ose maskaraj, ose diçka të tillë. Po ima se nuk është nuk do shesësh këtë imazh, mos mendo se do rrish në Shqipëri kur dalësh, po ta them edhe një herë. Ti s'ke punë në këtë treg, ke marrë punë. Ti kujton se kjo botë këtu është atje. Ky s'është në Se ti mendon do marrësh në emision, do bësh si ofendues. Unë jam. Ti ke treguar që show, kështu je. Game show çka ka game show çtunesh. Ti ke treguar që kështu je. Game show mor vlla me shkruajt ofendues po me. Po si personazh, hajde dhe. Kto kanë ato shkrimtarë të vlla që shkruajnë tamam. Kështu mendon këtu. Ofenduesi jo vlla. Game show. Si deal or no deal. Kush ofendon më shumë fiton. Po kush të nxjerr ty në ekran? kornizave, kupton? Kë do ftoje këtu brenda për të luajtur tek emisioni jot? Ti je i pari. Ti je i pari, s'bëhet llaf. Tanin normal. Gjithmonë shkon njeriu te ato të vetë tjerë, pastaj këto janë disa nga jo, lëri të, të tut, po aftësitë. Je vetëm këtu. Baby G ofenduse, ti je ofendus. Ky është tren tragjik për shembull që oh. kanë kaluar shina dhe janë has pa dashje. Oh. Ky pse ftoj? Sa bukur. Se nuk ka i burrni i qëndrim për një ide. Nuk e di ç'a idesh. Se ka ndru plane i 100 herë se për çka ka ardhur. S'po merr vesh gjë prandaj. Edhe mretreshet. Tresha ofenduese numër 1, madhe fort. Deri dje nuk i pëlqente të bënte muhabet me Gertin, sot. S'ka për do të njëri, Juela, Juela touch you. Juela touch, Juela është paqëndrueshme në atë që thotë. Kursita, Juela ty të han gjallë në debat. Për çdo gjë. Faleminderit. Jo që atë, po nuk mendon për t'u kap në herë e ti. Unë me, me Juelën. Ti do me ba lojë që është mbi peshën tane, po nuk mundesh dot. O, Gerti, Po, po them, në qoftë se ka Kursita. një njeri, në qoftë se, do me thënë, ti mendon që këta janë ofendusa, në qoftë se unë dal dhe ofendoj, Po jo me bën debat me njeriu A për kupton? rrobat pa lama, ai diçka. Po, është debat kot për rrobat pa lame. Po që, po që pra më ardhë me nejtë? E me fol me Mirin, e me fol me...